Kjo motra ka një frikë. Si duket baba i fëmijëve, domethënë bashorti i saj, ka bo bje rrejshëm, diqka. Thot, po tutna se më ndodhë në sen me fëmijë, nëse baba i ka bo bje rrejshëm. Adhan që se traftane këtë diqka. Motër, betimi i rrejshëm i babës, ose i kujdo qoftë, nuk i nëzën fëmijët. Nëse burrit ka bo bje rrejshëm, dënimin dunja dhe në ahiret, ata mund me nëzanë, jo fëmijët. Allahu Gjelleshanu ka përmend Kur'an që askush nuk e ban gajlen ose përgjithsinë e tjetër kuji, të fajit tjetër kuji. Burrit rrethon apo ban bje rrejshëm, faji i tij ata nëza, e jo fëmijët e tu. Prandaj rrish lirë, Zoti nuk është i padrejtë, Zoti nuk është zullumçar. Zoti Gjelleshanu nuk e dënon tjetër kanë për fajt babës. Ta kesh këtë sigurt. Andaj rreqet. Zoti t'i rujt ata fëmijë, edukoj me islam. Bëni musliman të devotshëm që me i ra Allahut në sejdë edhe me dalë faqe bardhë nga kjo botë.